miq, mirë se vini edhe këtë pasdite në përputhje në ekranin e Top Channel në ditën e fundit të javës sa i përket takimeve të konkurrentëve. Së më pas do të shihemi sigurisht edhe në përputhje në Prime nesër në mbrëmje, ku do të kemi shumë për të diskutuar. Por sot do të kemi gjithashtu një takim për të ndjekur edhe për ta komentuar. Është nga këto takimet që kemi qejf të shohim në fakt në program mes Albit edhe Alesias. Duket që Alesia në fakt sado që bën zgjedhje të tjera, me djem përsëri kthehet tek Albi për të marrë diçka më shumë nga kjo marrëdhënie që kanë me njëri tjetrin. Do t'i diskutojmë të gjitha këto. Ju përshëndes të gjithëve. Përshëndetje Arjan Konomi. E premte sot. Edhe mezi e presim të shikojmë këtë takim midis Albit dhe Alesës. Nuk e di, unë jam shumë kurioz se shumë kemi parë, pastaj shumë kemi dëgjuar më pas. Edhe është interesante si kanë evoluar gjërat, domethënë. Shoh Alesin më të qetë, ndoshta më. Jo, takimi ka shkuar shumë mirë. Aha. Mbas disa sqarimeve, por mirë. Gjithmonë kanë gjëra për t'u sqaruar, ëh? Gjithmonë. Po, e rëndësishme është që të kenë edhe të sqarohen pastaj si përfundim. Patjetër që po, patjetër. Unë uftoj të gjithëve të merrni nga një natyral, të bëjmë gëzuar me natyral, ushqim të shëndetshëm me lëngjet natyral 100%. Këto lëngje janë dhurata më e mirë nga natyra, lëngjet natyral 100% nuk përmbajnë asgjë tjetër përveç se frutave, prandaj preferohen të konsumohen nga të gjitha gjeneratat dhe në çdo kohë, të prodhuara nga Frutex Suarek. Ndërkohë jemi gati të shohim menjëherë pjesën e parë të takimit të Alesias edhe Albit. E ndjekim. Si, Ale? Mirë, Albe. Si, po në dyesh. Në qa mendime është ka ardhur. Në qa i desh. Për t'i bërë gjërat më të qarta. Po nga do t'ja njësë? Kemi shumë për t'folur, më ndaj. Ku shem pak kënaqësitë tua? Gjë e parë që kam është të luhatet e humorit që ke. Da, shumë të shpesht ato ndryshimet, dhe realisht, them, kështu është gjithmonë, Alesa? A kështu është gjithmonë, Albi, që duhet më flasë mua të gjërë, që duhet më bëjt të ndihem kesh? Qa gjërë është ka më bërë të të ndihesh kesh urt nga folur, Albi? Gjelozia? O, zësot. U e kam bërë unë gjelozia nga furt në ty? Në ta kemi Maldisen. Vure gati në një linjë, raportin ton me atë që kishe dhe më thënë me prekin e të prekeduarve kam fjallë. Ashtu e more ti, sepse ti bërë një pytje që doje shë unë të diferencoja. Ti e di shë paka shumë, kemi pas më shumë takime, kemi ndje më shumë gjera. Po, po, pëse ishte aje që e vështirë për ty të sashtë. Po, jo, po ti do tërkohës konfirmime, kuptohën edhe mua kjo gjësë së se më përqen shumë. Deri sa unë jam deklaruar për ty, edhe për deri sa... Përderisa vendose të më kthej dhe vendose të qëndroja, për ne... Për ne, është hera e parë që në basardjes në mision, që ti e thua erdha për ne. Se gjatë gjithë kohës je, Ale, si je, Ale, mirë, mos haro, Ale, unë jam këtu për ty. Po për ty jam. O, sot lute, mos ma thuj më. Qetsu, qetsu, mos ja, ta rifë në reagon të rekë në rëshqipës. O, mirë, mos ma thuj më. Fakti që të mbarët, ja, doja të të një, Albi. A ty më kisha, edhe më përpara për një orë. U deklarove pra, ta tha, shumë momente që u deklarove, 70% njohes, thash, e ke penalizu në mënyrën se si unë shikoja gjërat. Ta një që i e deklaruar, për shikojmë gjërat shumë ndryshe bashkë. Që pas jam të njërë unë, dhe më thënë vetëm debate, vetëm të... A nga vinë të debate, gjithmonë thua unë kam të drejtë mënyrën se si mendon të gjërat, është gabuar. Të kam thënë që mendoj që kjo gjë, ndodhë për këtë arsye dhe është kështu si që duhet jetë. Këtu kemi një mos përputhje bashkës, kur se pranon mendimin tim. Një bisedë që ne kemi patur me mesazhe, tim ke thënë një fjalë që mua më ka vrarë. Çfarë fjalat ka vrarë? Që ne të dy nuk përputhemi as 1%. Nuk pash një përputhje aty që po mirë kuptoshim, se siç po thosha edhe më parë që ty nuk të mbushet mendja për asgjë që unë them. Ke mendjen tënde dhe në atë mënyrë do të shikosh gjëra. Pash ne të dy. Ne të dy nuk përputhemi. Ngelet për të parë. Oh. Po çfarë do të them? Do deklarohem. Dalim për një javë dhe pasaj ndajemi mas dy javësh. Kështu ta bëjmë? Pse duhet përmendje të krijojmë diçka, ndajemi mas dy javësh? Unë nuk... Po kjo pra ishte ajo përputhja 1% që në këtë të lidhe, mos e merë nga ala tjetër. Mos e merë gjërat ndryshe nga që ti them unë, Albi, dhe ti kthesh për ndryshe, jo, se kjo gjë ma caro. Jo, nuk po e këtë ndryshe, unë po të të një përputhje shumë konkrete. A dhe shëtësot lutem, mos ma thuj se ma kalon direkt, e shetjam. Shumë e shetjam, se ku shikon në të rrimin këtu? Nuk e di, unë jam shumë lëmsh. Ta dishti sa lëmsh jam unë.
Nuk di më as çfarë mendoj, as çfarë besoj, as ku jemi. Çfarë besosh, po çfarë besosh? Mos ke edhe ti në dyshim si sa mi, jo? Që ma hedh kështu me kujt? Ti mendon se dyshimet shkojnë për një javë apo për dy javë? Pse, ke dyshim? Po për çfarë atëherë? Për të vërtetuar nëse kam drejt apo jo dyshim. Ah, ti po rri vetëm për të vërtetuar nëse ke drejt dyshimin apo jo. Jo, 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 e Albi, e mirë, bravo. Validia. Po sepse nuk e di, Ola, realisht nuk e di, domethënë nëse do vërtet ta vazhdosh të njohësh me mua apo jo. Mirë, sapo ndoqëm vetëm pjesën e parë të takimit, duket që kishit shumë gjëra për të sqaruar me njëri tjetrin, por do t'i marrim të gjitha me radhë, një nga një të diskutojmë dhe mendoj që ta nisim nga fundi i kësaj bisede, ku u përmendën edhe dyshimet e Samiut, dyshime që sa duket i ke edhe ti Albi në marrëdhënien me Alesian. Nëse ajo ka një pëlqim të vërtet për ty. Shiko, unë ja kam thënë dhe Alesa s'kur kemi folur, ja kam thënë edhe këtu në studio. Sigurisht, ajo thyrja e fortë që patëm, ato debatet forta që patëm, dhe ai kthimi pastaj në prime, normalisht, nuk mund të them që është një dyshim që e kam hequr 100%. Dhe nëse ka një ndër gjërat e tjera, përveç pëlqimit, dëshirës për të njohur Alesa dhe për të vazhduar këtë që kemi nisur, është në fakti për të shuar vetes të dyshime nëse ky pëlqim është vërtet kaq real, kjo dëshira e Alesës ishte vërtet kaq reale për të mbajtur në program për të vazhduar njohjen apo janë ato dyshime që janë përmendur në studio. Më falo Albi, po si bie tani? Dhe unë duhet të kem dyshime për ty, por derisa ti vazhdon të kesh dyshime për mua. Unë ta kam thënë në takim që si ti si unë nuk mund të kemi besim 100% ke njëri tjetrin, se nuk është më duket deri diku absurde që të të besojnë 100% dhe të të besosh 100%. Por për këtë është koha, për këtë janë takimet për të parë dhe për të vërtetuar gjërat e tjera. Mendoj se dyshimet do ta pengojnë shumë. Si? Nëse dyshimet nuk kishe, mendoj që shumica nga ne kemi këtë dyshim. Mikela, mua në këtë moment nuk më intereson dyshimet e Samiut, po më intereson fakti që Albi mendon se Samiu. Edhe në këtë moment janë disa gjëra që koha i vërteton. Nuk më vërtet ndihen mirë, po jo sepse unë i bie që unë duhet i vërtetoj gjithkohës atij që unë për ka pëlqim për ty, ndërsa ai nuk duhet ta bëj këtë gjë. Për mua përveç faktit se është deklaruar. Jo, jo, nuk e them atë gjë që ti duhet të vërtetosh gjithkohën dhe unë thjesht rrit të pres. Ti më vërteto dhe më lër të kuptoj atë që ti je dhe atë që ti ndjen në raport me mua. Pastaj se sa reale është apo jo, jam unë ai që e ndjej dhe e marr këtë gjë. Po gjatë gjithë kohës e ka ndjerë reale dhe nuk kuptoj se çfarë dyshimi ke. Po sepse ku e ke ndjerë në një moment që jo real këtë pëlqimin tim ndaj teje? Po reagimet që ke pasur. Reagimet që kam pasur, kam thënë se kam pas dyshimet e mia për ty. Dhe po dakord, po kanë qenë reagime shumë të fortë Albi nga emisioni. Kanë qenë reagime shumë të forta që tek mua kanë lënë një lloj njolle ose një lloj shenje. Që do të thotë që unë kam nevojë për kohë. Ata thash që më dukesh sikur po bën loje dhe je fake. Kjo fake është okay, jam dakord, është unë fjalë rëm, kam kërkuar 2 milion herë falje. Është puna vetëm atje, është janë shumë gjëra ti e di shumë mirë debatet e forta që kemi patur, kështu që po të njëjtën gjë po dyshoni te njëri tjetri. Këtë si në shkuptim dhe gjë po dyshon. Kjo dyshon që ti je fake, ti dyshon që kjo është fake në të relat me njëri tjetrin. Jo, ajo është hequr atë pjesë sepse e ka kuptuar se ka qenë në raport me. Atëherë ku është shqetësimi yt në këtë marrëdhënie konkretisht? Shqetësimi në të marrëdhënia është që nëse vërtet është i gjithë pëlqimi si që shpreja Alesja apo një pjesë të mirë të gjithë kësaj që po ndosë, e merë dhe fakti që ka të bëjë, sepse duam s'duam ne jemi në sytë e njerëzve, ka një publik që na shef që ka reagime dhe dashje pa dashje, ndoshta dhe i mund të ketë impaktin e vetë. Dhe cili është ky impakt që ty të ndikon në këtë marrëdhënie? Ndoshta Alesja mund të jetë kthyer për mua dhe për të, e kam thënë edhe përpara, por nuk duhet të përsëris veten, tek fakti që për t'u larë në thonjza ose për të rregulluar atë që ndodhi në raport me ne. Pra, po themi nga gjykimi që Alesja mund të ketë patur për prishjen e kësaj marrëdhënie, ti mendojnë që kjo ka qenë arsye që e ka shtyr për ta rregulluar? Mund të jetë, nuk më thotë ta bëj, po ta besoja 100% atë gjë. Normalisht nuk do isha këtu akoma. Nuk e beson 100% këtë gjë, e beson sa përqind? Sa përqind e beson? Sa përqind e besoj? Po jo, ma thua ta ti dhe unë se sa përqind ke ti besim të kohë. Alesja, unë da kam sunë dhe do thamë brapa, ajo që unë kam nevoj është koha. Sa përqind ti e beson të fakt, koha në regull? 30%. 30% e beson? 30% e beson? Që është dyshimi apo është besimi 30%? Që në 100% që në saj, 30% frika ime është... Ke dyshim? Kam dyshime, po. E kuptaj. Po nga krau tjetër, thua ba që... Ba dyshime, da. Disa, po thëmë, ose gjëja kryesore që ti nuk pranon do të Alesja, është ndryshimi i humorit të saj.
Ato i ka pasur dhe i ka, domethënë, të shpeshta dhe të forta dhe kjo gjë domethënë më jo më krijon pikë pyetje, po më trëm deri diku tek fakti që okay, do qetësohet situata për një periudhë kohe, po në një marrëdhënie edhe më të gjatë, ai do t'i ketë gjithmonë këtë lloj reagimesh, se më duken shumë të forta. Unë jam një person që preket nga çdo fjalë, domethënë çdo fjalë unë e marr shumë afër vetes. Edhe në momentin që Albi thot diçka që mua nuk më bën të ndihem mirë, nga duke qeshur, kthehem në serioz dhe i kthehem shumë seriozisht. Dhe ky thot që është luati e humorit. Por kur po agravohesh, kur po nervozohesh, mënyra se si ti kthehesh këtij, se edhe unë ta kam ndjeshur një batutë. Unë më agravoj. Ti e ke marrë. Shikoj, ti e ke marrë. Unë jam më agravuar, nuk mund të flasë shejt, nuk e bëj dot. Ky kështu domethën. Pse nuk e ka kthyer për zemrës? Po në rregull, kthi u ka kthyer në një mënyrë që as ky as kush tjetër s'di si më shpjegoi. Fakti shumë besoja totalisht se Albi po bënte lojë me mua. Edhe unë e kisha shef Albin në atë moment aq shumë edhe më dukshe sikur po ma bënte në një mënyrë shumë të keqe gjithën këtë. Edhe normalisht se nuk mund të kthesha. Kjo është ideja që siç kishe ti këtë lloj, ti thua 100%, domethënë që unë të bëja lojë dhe kishe këtë reagim, ai reagimi jot aq i fortë ka lënë këtë lloj, domethënë njollë dhe shenjë ke mua, dhe un kam besoj të drejta fakti që dua kohë ti kuptoj ca gjëra, siç e ke parë që dhe gjatë takimit shumë gjëra janë qetësuar, qartësuar dhe ka shkuar mirë. Ndoshta në takimin tjetër nuk do përmendem fare këto gjëra. A ja lëm kohës ti shohim këto gjëra? Patjetër. Nga që u bë shumë kohë me këtë dyshim, edhe po, në momentin që ti ke dyshim, unë i bie të vërtetoj ty gjithë kohën dhe ti për mua trishtesh të presh. Jo, ti mos e bëj qëllim në vetë të vërtetosh mua. Ti je ajo që je dhe do të jesh. Unë normal ajo që jam dhe do të jem. E kuptoj unë atë pjesë nëse ti nuk bën asgjë përveç se po pret. Jo, jo, nuk po pres. Çfarë po pret kjo ajo Alesja? Ty në radhë parë do të më tar turp si e ka bërë i doj shumë keq, a kupton? Ritu, ritu. Çora, unë vetëm i sa 12 vjet ty. Kur bëj bëj thot ty, unë jam këtu për ty. Pse po të pengon kjo? Pse po acarosh? Kush po pengon mu? Jo, më fare. Po më pi thu, mos ma thuj, mos ma thuj, mos ma thuj. Ngjoni më pengon fakti, shiko. Më pengon fakti që në momentin që unë do të pëlqej, do të keni takim me një djalë që mua më vërtet. Ti çfarë më pa me dal me rrushën e me dal. Dëgjoj, a mund të flas vetëm apo morë mikrofonin dhe të bëj gjëje? Thuaj. Në momentin që mua do më pëlqej dhe një djalë tjetër këtu në studio, edhe do të kem takim, fakti që ai është deklaruar, mendoja për Albin se si do ndiheshe. E kupton? Prandaj nuk më pëlqente ai lloj reagimi dhe ai lloj deklarimi që bëri Albi aq i shpejt. Sepse mendoja se si nëse unë nuk do isha 100%, domethënë tani jam tek Albi, por në momentin që unë do kem një djalë tjetër që do ta takoj dhe do ndiem shumë mirë me atë. Çfarë do ndodh me Albin? Asnjë përqind nuk je. Për të nuk jam dakord asnjë. Nëse si shqetësim Albi përmend lëvizjet e tua të humorit, ti nga krau tjetër evidenton xhelozinë e Albit. Kaq shumë e ke vënë re në kaq kohë sa njiheni këtë xhelozi të Albit, ai sa mendon se po kthehet në problem në këtë marrëdhënie tuaj? Albit i duket normale, po unë kam theksuar shumë herë që nuk më pëlqen xhelozia. Edhe momentin që unë e theksoj, sa ka shprehur Albi deri në këtë pikë që jemi. Po i ka shprehur xhelozit bora për gjëra shumë të vogla, e kupton? Dhe kjo gjë më tremb, se them momentin që është një gjë kaq e vogël dhe ky po ma vën dukje, them çfarë do ndodh më mbrapa? Më thuaj një rast, të paktën sidomos kohët e fundit që unë ty të kam dhënë shenja xhelozie. Te kapja dorë të Maldisit, rasti i fundit. Po nuk kishte, nuk kishte çështje, jo, jo. Shiko, nuk kam qenë unë ajo që mund të ketë vepruar, domethënë që të të lëm. Jo, jo, po mos e trajto kështu, sepse nuk kam qenë unë Albi. Se në momentin që do ta kisha bërë unë, ta siguroj, Alicia, ta siguroj. Do të them diçka, më fal, o Mikela. Faktin që justifikohet tregon shumë, mendoj unë. Faktin që justifikohesh në këtë mënyrë që nuk e bëra unë e bëri tjetri, tregon shumë domun që po i sqarosh dhe tregon që ke më afërsinë të pikë. Jo, po dakord, po ajo që unë po të them është nuk ka lidhje çështja e xhelozisë, në sensin siç e merr ajo, sa është fakti për të kuptuar dhe për është ajo që kam thënë më parë për të bërë qartë, domethënë ku qëndrojmë, ku qëndroj unë, ku qëndron ti. Jam shumë dakord. Po nuk është çështje gjinozie, është çështje të kuptuar. Ne të dy bashkë. Nuk është nuk të thash se ja kape dorën atij dhe kaq se s'pëlqen mua, kupton? Nuk të thash këtë gjë. Të thash duat kuptoj gjëra të tjera. Ndjenja e njëjtë është asë. Çfarë preti që kur të shohë ty Albi që është deklaruar për ty, ti je me një mashkull tjetër, të kap duart të duart rrokasi dhe të thotë sa bukur? Jo, mos reagoj. Dhe aq ka reaguar pak vetëm në fakti që e di që ajo e ka një xhelozi. Atëherë mendoj se Albi ka bë bora një hap më të madh se është du. U duft mi dhe hapësira Lvises, do shta edhe Alesjes kërkoj ndjes për emrin. Ma mërmenja se u duft dhe me takime më të shumë ta për me pa dhe xhelozina, po ekulibin si e ka kjo si femër, mendoj unë.
Atëherë diskutuar shumë fakti që ka qenë hapur se me një pikë mendoj se ka futur nëpër kurniza Alisën që mos mendoj se do ta shpjegoj pse. Do ta shpjegoj pse na kam shpjeguar më parë, por meqense nuk e qen këtu, fakti që deklarohesh për dikë nuk të bën automatikisht as të lidhur, as të dashuruar dhe as vetëm për atë person, në sensin që ta kolonizosh. Do të thotë që un jam këtu për ta njohur atë person dhe nuk më intereson person tjetër. Për atë që ti the që të kesh më shumë takime. Dakor, pikërisht, po deklarojmë që du të kem takime vetëm me atë gocën. Dhe kaq. Un as i kam thënë, madje edhe në deklaratë kam përmendur që kam thënë, fakti që un po deklarohem për ty, mos e merr si presion, mos e merr si turisni, sepse un po e bëj të gjë. Alesja është asi tipi që ndihet me njëherë keq, mërzitet me njëherë, nuk e di sa e ki po. Mi pra dakord, dhe unë këtu jam për ta njohur, po qëfar të keqë, se unë nuk e kuptoj të pjesë. Ju thoni, ku ta gjeni djalë që deklarohet, që të regon një interes vetëm për një femër, tani në momentin që deklarohesh, thoni, jo po sepse u deklarohet. Jo, nuk ka të keqë, që dhe Alesja, të lutëm, a mundëm? Nuk ka të keqë pëse je deklaru, po ati është aji momenti u duft të japësh hapsire, se me një anë e ke kornizu. Nuk e kam kornizu, pëse e merë një kornizivë, nuk e kuptoj pëse. Se vetë femër është sensitive dhe me ndonë automatikisht se një mashkull kur jep afirmitet ose apo jep sigurit, a them në atë mënyrën, normal se do kornizohet. Po mirë lërgatike, parë takimet e mija me Alesën? E kam pa. Po ti me ndonë që unë shkova në atë pikë se ma dha truri në një moment? Po, Albi, prapë s'po më kuptoj. Vetë instikti femërës është ashtu. Po mirë, po një femër duhet kuptoj që me sjelljen e saj, sjellja e saj ka dhe ca pasoja, të mira apo të këqija, që do të thotë që nëse unë arrita në faktin që doja të deklarohesh apo atë vajzë, ishte si raport, si shkak i raportit që ne kemi pas me njëri tjetrin. Okej, okay, ani jepja hapësirën Alvisës një ofë tjerë, pastaj Alesjas. Des Alesja. Ka problem. Jepja hapësirën Alesit, që ta shoh veten si ku on. Ata kanë dhënë hapësirën. Alvisë gjatë gjithë kohës që ja kam dhënë hapësirën, ndërkohë Alesja vazhdon ndihet në presion gjatë gjithë kohës që nuk e ka këtë. Patjetër, ndihemi që pas deklaratës që diskutojmë po prapë të njëjtën gjë të njëjtën. Nuk dua që nga kjo histori asnjë të dalë. Asë unë asë Alpi të dalim të lënduar, e kupton? Edhe përndaj se më që gjithmon deklarata është nëzituar, edhe më step mua me djemë të tjerë. Dhe më thëmë më stejtë se përse tani nuk... E ke patur të frikën që e preku edhe Alesja në takim, që thotë unë nuk mund të deklarojmë në këtë pikë për ty, sepse duat të t'njohë më mirë, sepse kam frikë që nëse dalim në këtë pikë nga programit, të ndajem e shumë shpet me njëri tjetërit. Ti vete ke patur këtë frikë? Jam shumë dakord në të pjesë. Shiko, unë kam pasur të samë ndime. Kam pasur të samë ndime tjera, duke pasur parasysh dhe presionin që është në studio dhe debatet dhe gjitha. Madje në njëherë kam pasur dhe idenë e të vazhdoarit njohen jashtë në momentin që Alesja do ishte dakord. Kanë qenë samë ndimet mija. Por me gjitha të, ideja është tillë që unë nuk dua të ndi fare të marri si presion që unë jam deklaruar. Në shumë se ti do ishe përqimi i mi vetër në këtë studio, unë do kisha dalë me ty jashtë. Shumë dakord, shumë dakord, po dakord pra vazhdo. Unë nuk po të themo si mos vazhdo njëjtë e tua. E kuptoj, po ti duhet ta mendoj edhe sa përqim ka më për dikët tjetër këtu. Mbas deklaratës, ti prap ke menduar për vetën tënde. Sa ke ndier ti presionin tim dhe trysnin time? Mbas deklaratës, atëherë kam ndier, mbas deklaratës presion. Mbas debat, më falë, mbas debateve që kemi pasur dhe që kemi folur. E ke ndjerë akoma? E ka ndjerë. Disi më duke si kur themi të njëta gjëra në gjdo moment që bëhet fjalë për Albin edhe për Alesjat. Edhe nuk është problemi që thjeshtë jemi në një emision televizive dhe koha televizive po argjohet po prap me të njëta gjëra. Problemi është që ju të dy keni ngecur në të njëta gjëra. Dhe diskutoni po prap të njëta gjëra gjatë gjithë kohës. Pak më vonë do të dëgjoj edhe mendimin e të tjerëve që kanë pyetje këtu në studio dhe sigurisht Arjan Konomin, por vetëm pas publicitetit. Jemi kthyer sërish në studio për të vazhduar diskutimin të paktën për pjesën e parë që kemi parë nga takimi i Alesjas dhe Albit. Në fakt të gjithë duan të japin mendimin e tyre lidhur me këtë situatë. Erion kishte diçka? Po, diçka që më zuri veshit tek pjesa e parë që pam ishte se më duket i tha Alesja që unë dhe Albi nuk përputhemi asnjë %. Si ka mundësi domethënë? Ka qenë nga një debat që kam pasur me Albin. Ishte konkluzionin që se cili mbron të ide në vetë dhe asë njëri s'po binte dakord kërgjën. Po, është një konkluzion, që është me kalu direkt me një pik tijel. Dhe aty në biset, më lëtë përfundojrë, dhe aty në biset i thashë po shikoj që ne nuk përputhemi asë një %. Po, që të janë pjesët e reagimeve që përagoj shkeqë? Në basë takimit me Aldisin. Okej, Arjan, të paktën në këtë pjesë të parë, për këto sqarime që penga Alesja dhe Albi që janë të përsëritura, të ri përsëritura gjatë gjithë kohës, çfarë mendon?
Mendoj që duhet e ishin dorë me që po kuptoj unë nga sqarimet, se do rrotullon, do rrotullon në të njëjtën, në të njëjtat fjalë, në të njëjtat mendime dhe në të njëjtat pakënaqësi që kanë duke mos gjetur një zgjidhje. Çfarë ka kjo lidhje midis Alesjes dhe Albit? Është shumë e thjeshtë për ta parë dhe na është dukur shumë e thjeshtë, po te thjeshtësia e kësaj njohje dhe kësaj marrëdhënie që është krijuar midis këtyre të dyve, qëndron edhe ndërlikimi i madh i saj. Nisi si një lidhje shumë me shumë pasion, shumë e bukur, me shumë afrimitet, të gjithë e pëlqyem, publiku e pëlqeu. Frazat e këtyre ishin shumë të bukura, po çfarë i mungonte kësaj gjë kaq të bukur? I mungonte se këta u përfshin në atë emocionalitetin e kujtimeve të historive të tyre familjare, të ndjesisë së momentit që ndiheshin bukur dhe nuk njohën as pak njëri tjetrin. Do të thënë, ne pam një formë shumë të bukur, por nuk kuptuam se kush ishte thelbi i këtij pëlqimi, përveç asaj tërheqje që mund të jetë fillestare, impaktit të parë që të pëlqen djali dhe vajza, përveç që ishte një pëlqim edhe emocionale, se ndjesia që rinit ju me njëri tjetërin ishte e vërtet dhe e bukur, edhe unë e kam vlerësuar edhe prekja e duarve. Ama por, më temi që fillimi ishte i mbarë, fillimi ishte shumë i mbarë, por nisi si ato kalatë, do më thënë që bëhen shumë error, sipër dhe poshtë nuk kanë bazament. Do më thënë, këta dy persona nuk u njohën dot me njëri tjetërin. Dhe atë pjesë u njohën për pjesën, më falni, të dhimbjes, të kaluar, si janë pjesë emocionale që të përfshin më tepër, po kjo nuk të bën që ta njohësh personin. Dhe çfarë duhet të bëjnë? Këta duhet të vazhdojnë të njihen, por jo duke u sqaruar, sepse ju po sqaroni, çfarë po sqaroni, një pikë po është pyetja që ju bëj unë. Ju po sqaroni një asgjë, sepse midis jush ka pasur hedhje pritje dhe shkëmbime emocionale që në thelb nuk kanë asnjë konflikt, nuk kanë asnjë mosmarrveshje, nuk kanë asnjë gjë të as xhelozia që mund ta përmend Alesja, as këto tema që diskutojnë nuk qëndrojnë midis juve. Për sa kemi parë deri tani, mund të jenë detaje të vogla apo po do njeriu të gjejë dhe i thotë, domethënë, por në thelb nuk ka asgjë nga këto. Dhe ju nuk keni çfarë sqaroni, ju prandaj nuk sqaroni dot, sepse s'keni argumenta, s'keni gjë për çfarë të sqaroni. Ju duhet të njiheni më shumë me njëri tjetrin. Dhe kam një vërejtje për ty, Albi, se je më i madh se Alesja, je edhe më i pjekur. Dhe nëse të kujtohet, para disa javësh të kam thënë një diçka për punën e Alesjes, që ka një situatë psikoemocionale shumë delikate. Dhe reagimet e Alesjes nuk kanë lidhje me ty, nuk kanë lidhje me vërtetësinë e takimeve të para me ty, nuk kanë lidhje me vlerësimin dhe pëlqimin që ka me Albin, ajo e ka me veten e saj. Nëse ti nuk e kupton këtë, dhe s'e kuptuar akoma, s'ke për ta kuptuar kur dhe s'ke për tu marrë vesh kur me Alesin. O pranoj këtë gjë dhe vazhdo njohjen, dhe si ta vazhdosh njohjen? Njohja nuk është ajo që je pak si inspektor i gadget duke parë shtrembër, domethënë Alesin për të parë zbuluar, është e vërtet apo s'është e vërtet? Jo, Albi, nuk zbulohet ashtu. Shpreh atë që ndjen. Nuk po të kemi dëgjuar më nga momenti i deklaratës të shprehësh asnjë gjë tjetër pozitive për Alesin. Me gjithë problemet që mund të ketë Alesja, po ti duhet, a e pëlqen akoma, si je, si ndje, bëj një kompliment, po është një vajzë më e vogël se ty, 21 vjeçë, ka nevojë të dëgjojë ca fjalë të bukura dhe të dihet mirë dhe që ti akoma e do, po jo të vinë në takim të ty sikur e thërret inspektori për t'i bërë hetusin dhe për ta parë sa e vërtetë është që për publiku që mund të qëndrojnë dhe dyshimet e tua, por nuk është kjo mënyra për ta zbuluar. Marian, si që Alesja i merë gjërat afër zemrës edhe afër vetes, edhe reagimet ishin si pasojë kësaj, edhe unë jam person që marë gjërat afër zemrës dhe afër vetes, që thotë dhe reagimet e Alesjas normalisht kanë lënë këtë impakt tek mua. Unë nuk mund, shumë e lehtë të vi të them unë fjalë sa e bukur sa ja vajte me këtë impakt. Do ta bash për të jetën. Unë impakti është në fillim, Albi, është një javë zgjat, është një moment të çudit, por nuk është impakti që zgjat. Sepse ne kemi pasur, jo pra, do e di kush është problemi, që ne. Po ne kemi pasur debate, ne kemi pasur dhe në backstage edhe gjatë kohës kemi pasur debate. Po pra, po këto ndikojnë të gjitha gjërat. Pa tjetër që ndikojnë edhe ato, dhe prandaj jemi këtu për t'i diskutuar pra të gjitha. Dakor, pra të ndikojnë, po s'po e vetëm pjesën e parë të takimit tuaj, kjo pjesë ishte sqaruese mes ju të dyve, sigurisht i bëm edhe komentet ne këtu në studio, me gjitha të shojmë pjesët e tjera si kanë shkuar me ju të dy. Kalim të këtisa tjetër e takimit.
të pakënaqësitë tona nuk mbarojnë. Se kur mbaronin do ishte më mirë, thajmon. Një gjë tjetër që mua nuk më pëlqen dhe do ta them se bollë mbajta, ti mbasi mbaron programi, unë nuk e di çfarë ndodh me ty, ekziston as ekziston, as shkruan, as pyet. Ti tani po më kërkon të shkel rregullore? Si bie? Ne flasim bashk. Dhe në takim me një djalë tjetër flas me djalin tjetër, bie se unë me gjithë ata që kanë pas takim, ata duan të flasin me mua. Njësoj është? Njësoj nuk është, po i bie të avancojmë gjërat. Unë s'të thash jashtë programit dhe jo në program. Unë s'të thash më thuaj o shpirt ç'a bën o zemra ku je. A vash si merito? Po ti meritosh. Do t'i them, po. Po thjesht njerëzore. Si je? Ç'a bën? Ta them unë se kam dyshime. Ku shkon jashtë? Komplet, komplet. Edhe kjo të lënë dyshim ty, për Robi ka nevoj për aftësirë e vetë, për punë e vetë, për qëtësin e vetë. Po të them që hajtë i flasim 24 në 24, as po të kërkoj që... Po në qëse nisë një bisedë, në biseda tona s'kam fund, dhe më tanë, o do kapemi. O zotë që kur biseda tona nuk kanë fund, o zotë. Se duket si kur kjo gjëja ka fund, dhe më thamë, të zënë ka një të bëdovishet, se mu s'po më duket shumë. Jo, as mu s'po më duket shumë. I shikojmë gjërat në program si që janë, një jemi aty, dhe sa komunikimi jashtë, a i është o do të ngrej ose do na fik farë, do më thënë, do na lejt gjithë shka më njërë që ndodhë e që duhet ndodhë. A pësa, jo më ndodhë se duhet ndodhë, si lejmë për gjithë. Dhe të vëmë ca pika mbi... Kërkosh so, logari si gunja me dashur ajo të... Apo se do hidhem për zotë. Hidhu. As njerës të kam drejtuar dhe ti. As njerës të kam drejtuar si ti. O, zotë i qonë më abetet ku do ti. Nuk kam drejtuar kur si e dashura ime. Kam kërkuar thjesht të di vëndin tim në raportin tonë. Kaq. Jo, më vllaj dashur. Ti kërkon gjithmonë në llogari si kur jam e dashura jota. Po ku të keshë mu dashur, si do si dhe shumë. A e ke seriosisht? A e ke seriosisht? Ti është me drejtë. A mund të kem dhe unë pak një gjysë të drejtë në këtë mes? Ola, të duke si ku ka ndryshuar gjërat mes nesh. Po një jemi më shumë, Albi. Kjo gjëja po me pengon shumë. O, duhet a hishë është ti këtë gjë? A, unë, po. Pse, unë e kam këtë gjë. A i shikon njërë gabimet e vetës, se unë ku i kënë shpi, shikoj, okej, okay, në këtë moment e kisha gabim, në këtë moment kisha drejt ky. A bëj. Asi erë. Se po ta kisha bërë, nuk do thoshe këtë gjërë që pasu prap dhe prap. Që se unë do dalë me një pëlqim tjetër timin, shikon gjithë shka që për hecën mirë mes me edhe atë pëlqimi tim. Qa të bërështë? Nuk kam barë, më thëjmë mua të hapë kranë dhe shdoj. A, pse kështu shanka? Po hap ekran që tani, pra pse duhet prej se shumë të pëlqim? Po qaj është kjo, nuk është të të dalë ka mua për vete. Ti e ke bërë deklarimin, unë jam të për ty, asë i gjë tjetër. Po jo se këtë përfo, jam për ty. Ti e thua kështu shumë bukur, u deklarove, rria ty tani, unë do bëja të shumë të bëj. Jo, atë e su ti. U deklarove të bje përgjësia ty tani, nuk u bje më mua se që mendoja unë. Nuk të mund rria ty. A ty takon ty me nejtë se s'ke pëlqim tjetër? Pas ke pas asier pëlqim për mua. Se momentin që unë do kisha pëlqim për një djallë, unë do luftoja për djallë, do t'a bëja unë për... Do t'a bëja unë për vete. Po luftoja ti për mua. Je pak egoiste, Ali. Jo, jo, kur është një gjithë që e ka me pranoj. Mos më do të rëkit fazë, do të hedha ty dhe... Nuk do të rëkita për... Do të rëkitja është këshu, këshu ishte... Do të hedha ty dhe do të lukë tuës. Pa kam shumë frikë të një Ej, ke fëllë pësia shumë keshë më mua. Po, se zdi më si të cilë e me ty, se nuk të kuptoj, nuk po të kuptoj do të më fare. Alesja është e pa marrë dhe është më vëllatë shumë. Ua, ti e exemplarë. Edhe vazhdoni, në vazhdoni sqarimet akoma edhe në këtë pjesë të takimit tuaj, ku të dy bëni me fajin njëri tjetrin për gjëra të njëjta, po them. Me të dy kërkoni llogarinë njëri tjetrit për të njëjta gjëra. Do t'i diskutojmë të gjitha me radhë, por fillimisht do t'ju jap disa informacione. UK Shopping Lovers, dyqani juaj online, sjell brendet dhe modën më të fundit angleze në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni. Prej 2 vitesh UK Shopping Lovers i ka shërbyer me mira klientëve. Klientëve ju ofrohet pafundësi zgjedhjesh, asistencë 24 orë me klientin, dorëzim te klienti brenda 24 orëve pasi produkti vjen në Shqipëri. Cilësia dhe shërbimi është garancia e tyre. UK Shopping Lovers vjen tek ju jo vetëm me brendet më të fundit angleze, por edhe me çdo produkt bukurie, shëndeti, edukimi e tjerë. Ata janë vetëm një mesazh larg në faqen e Instagramit UK Shopping Lovers. Stafi do t'ju përgjigjet më një herë dhe me shumë korrektësi çdo porosie që ju keni. Bëj follow UK Shopping Lovers në Instagram dhe zbulo anglinë në çdo blerje. Ti kthehemi sërish diskutimit. Albi, e nis këtë pjesë me diçka me Alesja, në është momenti të vëmë pikat mbi i, për çfarë ke fjalën? Po në sensin që duhen qartësuar ca gjëra, duhen lënë ca gjëra mbrapa masi të qartësohen, sepse edhe kështu është ajo që tha Riani që debatojmë dhe nuk po arrim në asnjë vend, domethënë. Edhe
Nuk e di, është një moment shumë delikat, besoj. Dhe pse mendon që ndodh kjo gjë? Se nuk merremi vesh me njëri tjetrin për shumë gjëra. Prap nuk merremi vesh. Nuk ka se ti mund të kesh ndonjë gabim që nuk e shikon dhe nuk të duket gabim tek vetja. Çfarë gabimi? Më thuaj një shembull. Jo, ti si e shikon veten? Që nuk merremi vesh, po nuk merremi vesh ato që di secili nga ne. Ato gjëra shon ty të kërkon. Në momentin që them që nuk merremi vesh, do të thotë që si ti si unë kemi ato tonat që arrim në ato lloj pike. Dhe prandaj është rëndësishme që të bëjmë pika mbi imit sa gjëra. Mendoj se jemi dy persona shumë gjashëm që nuk na mbushet mendja për asnjë lloj gjëje. Secili ka drejt me veten e vet. Albi, kthyer ndonjëherë nga vetja ti mendosh gjërat pak më gjatë? Faktën për gjitha ato që po diskutonin në këtë pjesë të takimit. Më kërkon llogaritë është Alesia sikur të më kesh të dashurën tënde. Kjo është, domethënë, këto janë ato që i them dhe Arianit, Ariani thotë se pse nuk shprehesh, pse nuk bën ato gjërat e tjera të bukura. Po këto lloj pyetjesh edhe këto lloj sjelljesh janë ato që mua më stepin Arian, sepse në ajo thanë takim që më trajton sikur të jam e dashur ajo të gjë që unë nuk e ndjej ta kem bër aq më tepër kohët e fundit në raport me Alesian dhe kjo gjë kjo më lind atë dyshimin që thënë, ore, dale, a është ku pëlqim? Ka disa mënyrën e duhur për këtë? Ka disa gjëra që bëhen Albi jo duke vepruar, por duke dhe mos vepruar. Domethënë, e një ti qëndrim mund të shprehet dhe duke mos vepruar. Nuk e di nëse... Domethënë, ti mund të tregosh të duke i kërkuar llogari edhe duke e pyetur Alesia. Nuk e kam bërë, Arjan, dhe jam koshien për atë gjë. Nuk e ke bërë, por nuk e bërë gjithë tjetër. Çfarë ke bërë për shembull në këtë pikë? Po, je me Alesia, ne zëm. Nuk thot njeriu, erdha, mezi prita takoheshim. Më kishte marr mallit, shikoja. Më je bërë bukur sot. Po thot njeriu ca gjëra që e vendos, më ca fjalë të thjeshta, të bukura që e vendos vajzën, sepse jep idenë sikur e ke konë me deklaratën që ti bëre, u shleve dhe tani e bëre tënde dhe njerëzit kanë detyrim vetëm ndaj teje. Alesia ka detyrim për të përgjigjur ty dhe për të sqaruar ty, ti tënden e bëre, me atë e mbylle dhe i quan në një farë mënyre dhe duket pak ashtu sikur ti kërkon llogari gruas tënde që ke prej kohësh. Se ato atilla janë sqarimet, e kupton? Ndërkohë ja kërkon një vajze që ti u deklarove dhe ke bërë dy takime të bukura. Por nuk ke asnjë të drejtë pretendimi ndaj asaj. Se ty të duket sikur gjithçka ka qenë në rregull, gjithçka ka qenë përfunduar me sukses dhe tani gjërat s'përshkojnë mirë dhe prit kush e ka fal. Nuk kam të drejtë pretendimi. Në çfarë aspekt nuk kam të drejtë pretendimi? Të drejtë pretendimi nuk ke. Pse? Po ku e bëdha, pse e ke atërë? Tek raporti që kemi patur. Të gjithë kemi pasat. Tek ndjesit që kemi patur. Pa e nuk e edhë. Tek ndryshimin që ka ndodhur. Nuk e edhë. Jo, po, du në duha të asho, pa njëtë, nuk është një njëta gjë, më njëta marrëdhëni. Po, dhe ajo për konë të asho, dhe unë duha të asho, dhe qka mo, Albi? E dhe ajo për konë të asho. Albi, në tërë kohës do thjesht që unë bëjmë bas Albi. Albi, po ne gjitha kemi raporte me djem, duhet që gjithë djem të na vërsulen edhe duke na kërkuar llogari dhe unë kam dalë dy takime. Nuk është njëta gjë. Okej, tani këto gjëra i ka Albi, po ti që sa herë je nervoze, do më thonë në shofë si kur atë Albin t'i e shëfë si një bar, momentin e parë që nervozosh, t'u a ik, okej, e lë me kash, okej, nuk më intereson, gjatë gjithë kohë ti për më djem të tjerë. Jo, absolutisht, Mikaela, absolutisht, po flokë Alide. Jo, e ka jeshe, unë duat një fjerë, unë duat një fjerë. Një pakë në si që ka pasur nga jashtë, ditë gjem tjerë. Në djeni që ti do i njohësht të tjerët, sepse nuk je deklaruar pra të fakti që ti ja përmënd gjithë kohës atë ideali. Nuk ja ka përmëndur, Mikaela. E sa shpërpunë në Aldisit që a ima përmëndi për ka të në duat. Jo, ishe duke të në rase ti një djem të tjerë dhe avanzon. Jo, është një gjë që mua më prek, Bora, dhe nuk duat që a i të ndohë. Nuk ke pse ja bërë të ditur, sepse atë ti duat të fri, rrisa unë do njofë këto, jo që të qikosh djesi që kemi me njërë njëtërin. Jo, nuk të temë rrisa do njofë këto, unë duat të di se si do ndjetë Albi, dhe nuk duat që të ndjetë. Ajo gjë shihet, nuk mund të thot Albi ty me fjallë se si do ndihet. Kur ti t'jesh në atë grad, a i do t'a shikosh nga reagimi atje. Dhe që do bëndën, do të rrishë, është nga unë. Një sekundë se duat t'a kuptoj Alesia. Në Alesia, ti duke shë gati e acaruar që Albi thoshte do heqë dorë. Do lërmojmë nga ti. Do me thënë, ti pretendon që të njihesh me dikë tjetër në këtë program, të avancoj lidhja me dikë tjetër dhe të mërzitesh pse Albi heqë dorë?
Në qofse shikoj bora. Nuk e kuptoj. Mund të patjetër Albi do bëj diçka që unë mos duhet mërzitesh se ta kemi. Mos kemi 1% tjetër në këtë studio i takon Albi dhe nuk më takon mua që mos pëlqej dikë tjetër. Dhe ai nuk po bën diçka që unë ta pëlqej akoma dhe më shumë. Përveç se kemi vend stop dhe po i bim me një vend gjatë gjithë kohës. Se mërzitesh kur i ja përmend këtë gjë që do kem mund të kem një pëlqim më të madh për dikë tjetër dhe Albi do tërhiqet nga kjo, do ikë nga kjo situatë. Çfarë duhet bëj në atë situatë? Ka pas një shef. Sëse si mund të hesh unë dorë nga një djalë që e kam qef, sepse ai ka një pëlqim tjetër. Rasti konkret Bledi me Brunon. Me Efin. Ku është Bledi tani me Efin? Paka shumë, do më thënë që janë avancuar më shumë gjëra. Po mirë, kur ti ja vure dy këmbët me ikpuc me i deklarat, si mund të presësh, ai ndoshta si, nuk ja vura unë këmbët me ikpuc, ai ka frik të bëj ndonjë surpriz, të bëj ndonjë gjest për ty, ka frik se tremet se ti i thua këtë gjë që ti më step, dhe të tjerë nuk e bërë këto gjeste. Dhe as për gjëra të më dha, Mikela, kam nevoj për gjëra shumë vogla, për detaje shumë vogla që të mos të bëj xheloz, mos të bëj surpriza, mos të thotë gjëra. Jo. Për pjesën e kësaj interesimi, domethënë që ka Albi, ndaj Alesës është në rregull çdo kush mund ta bëj atë pjesë, po nëse ta marrësh shembull tash, në rastin konkret mes tyre dyve. E shef Albi tek Alesja që kjo lloj mënyre disi nuk i pëlqen, e acar unë e ka pasur sigurisht se duron dot. Pse s'mundohet vetë Albin, o konkretisht, këtë rast ta gjeni në mënyrë tjetër që t'ja atë pjesën e interesit t'ja dhëtë në mënyrë tjetër. Nëse kjo formë e acaron, është rregull që ti ke interes, është gjë e mirë. Po nëse kjo lloj forme e jote nuk i pëlqen asaj. Me rrotullon në një mënyrë tjetër që ta bëj ta kuptoj më lehtë vëlla. Unë këtu e kam pjesën asaj. Ti e kupton ai që ti kecën në këtë formë. Okej. Ka pas pritur. Kjo është për Arianin dhe Bledin. Domthonë, realisht e besoni që nuk kam provuar mënyra tjera? A ne po shkojmë tek. Jo, te takimi e shohim. Nëse ti do kishe provuar një mënyrë tjetër, gjëra do ishin shumë. Unë gjithmonë kam folur me qetë, gjithmonë të kam pyetur në mënyrë pa tendencë. Gjithmonë të kam thënë kur qetësohesh flasim, ndërkohë që ti nuk e gjetë një mënyrë të lutem mos të kthehemi prapë të përsërisim gjërat Alesia. Që Albi e ndjen pëlqimin tim të pik nga Alesia. Se nuk bëm nga hiçi kështu. E kupton se mund të jem shumë mirë lumtur dhe ato dua. Nuk bëhem, nuk duhet bëhem, asnjëherë kështu. A Bruna? E ndjen Albi pëlqimin e Alesia në këtë pikë? Do të thënë siç e shef në këtë takim, në këtë studio, a ndjen pëlqim ti që ka Alesia për ty? Po. E ndjen. Kisha një pyetje tjetër. Me Vlan. Një sekond. Një sekond. Duhet të shtoj diçka për sa i përket lidhjes së Albit me Alesin. Po. Unë e di që përveç që backstage-eve dhe afrimiteteve që kanë tonë studio, kanë pasur takimet. Albi ka provu të gjitha mënyrët e mundshme. Alesia, në momentin që ka nisë ka lutur se do të kemi të tjetër. Na gjithë famnat kena gabime, na gjithë jena të këshia, na gjithë ju jeni më mirë. Në momentin që vajza e ve barrier të mes, atëherë gjërat normal që do shkojnë me ti. Por ajo me syrin tim që po shohun si publik, do të lutesh me që ai nuk e bën dot sepse ai është më përfshirë se ti. Jo, ti s'po fletë si publik, një sekund, ja, unë po fletë si publik. Personi, ja, po problem që në shumë në shumë në shumë. Një sekund, se do t'i si brosh atë gjithë. Unë si publik e shof që ajo po bën një lojë shumë piset kërën drejt atite. Që që për mendimin tim... Për ku është e lojën e piset? Nuk është akuzë, është tjesh mendimim. Ma mirë, për mendimin tim, me që aji nuk e merë do të guzimin ti ndërprej si gjyre, se që është mëj përshirë se sa ti, që që merë vendimin, thuje ti djalit, djalit dashër, më sërimo këtë më kështu, dhe sonës të du ty. Jo, jo, nuk ka. Se më ta kje unë, që së në ndjeja, që do t'ja them, si që kam them, kur isha, si isha të rëzia, kam thënë largova, që se të ashtu e kam ndjeja. Edhe nuk me interesovi për mendimet jashtë publikut, kur ishe edhe një mirë mëngjes, edhe një mirë mëngjes, edhe një mirë mëngjes, edhe një mirë mëngjes, a mundesh lutet nga të rëgosh edhe një tjerëve, qatë pëlqen të ideal? Son. Ta dim edhe dhe me që zdoj gjotë të bezdis të ka i. Jo, unë du ditë që apëlqen Albit, unë njërë pasaj e të të ti. Jo, jo, nuk du të flasë fare, nuk du të flasë për këtë pjesë. Tërkohë se duke i thënë Albit, jo këshu, jo ashtu, tu ja shprej vetëm unë gjërë. Qëtë ke që ka shumë, që pëlqeni këtë gjërë? Se bje... Alesja, që apëlqime është tjetër? Ma ka marrë dojë, jo, që është që mërë, Alesja po e pëlqeni Alesja. Po, atë shojnë edhe pjesën tjetër të takimi se diskutimi do vazhdoj, dhe ndoshta në fund të takimit janë edhe këto pyetje se që parë pëlqeni nga njëri tjetër. Keni kohë edhe të mendojnë, të gjeni atë gjëra që pëlqeni për tjetë. Kalim të pjesë atë tjetër takimin.
A të pëlqen akoma unë apo jo? Më pëlqen. Kur zjemi s'ma pëlqen. Ça të bëj? Sa e sinqert. 1% lare sa më bukur kështu. E shikon këtë rërën këtu. Qajt Robi, shkruan emrin, Albi. Kur da meritosh? Ti pse se bëre për preta bëjun? Bëjma, direkt. Sa egoiste. Ale! Këtë doja që të më shkruaj e ti. Këtë qa surprizë me bëj Albi mua! Thank you, Albi! Ja, këtë gjë doja. Me këmbe bën zemrën më. Anka dhra. Faleminderit për idenë, Albi. Të marrë vesh. Kam thënë që jam tip shumë miksu. Edhe pak edhe pak. Miu! Si e shef të marrëdhënie? Jemi në kaq distancë. Qofse ne duam që këtë jo marrëdhënie të vazhdoj, bëjmë hapa para dhe pranojmë gabimet dhe mundohemi t'i përmirësojmë. Dhe në qofse ti nuk pranon asgjë nga ato që bën dhe më thua mua që janë halukime dhe janë mendimet e tua. Kisha ndonjë pastaj. Harroje. Ikim kështu pastaj. E shikon, ti më shtive unë bajta kratën. Jo, jo, ishte... Ishte gjest i momentit. Do t'i qërë gjest si do ti për shdo. Ti më bënd tani në këtë moment, që do t'kap këshu. Do? Që mund të dëmtoj, Alë. Në do të dhja. E, që të bësh? Zësi është mirë? Jo! Varë të nga ty. Zësi është mirë? Zësi është mirë? Shku e me bukër këto? Shku e di, kam në hebë donë këto. Je kam hebë. Ale? Po je shumë e gëjë! Je! Së të kam gjanë farë, Albi. Shaka. Shumë pëlqenë, Albi. Si pëlqenë? Temi shumë mirë, mos kemi gjera. Duhet vim belsh më shpet. Dhe unë të dua që ta ndjek të pjesën kërë ndjesh mirë, ta thuash. Kam qef ta të gjohë, që atë keqe ka? Duhet pak më i dhenë bas pozitives. Po ti? Bas argëtimit, lojrave, gjerave që të bëjnë me ndjim mirë. Me ndje si fëmi. Se kam shumë shef ta ndje këtë gjë. Dhe shef? Yes. Yes! Na bërtet. Mami jo të pas. Ta e sot ma bërët që një pis. Një që ma mërzit tot, po ma bërën edhe pis. Ashtu fa dhe pami im. Ti të ndryshe. Ma mërzit gotë. Djali dashur frejt e mëngjes. Edhe ata të mi që të në gotë e dashur që apë bërë. Kam gotë shumë të shrejt. Jo ashtu jo, hajde këtu, hajde. Bo, deli mirë. Dhe ndryshon tërsisht atmosfera në këtë pjesë të tretë të takimit tuaj. Do ta komentojmë edhe këtë me detaj, se kam përshtypjen kjo është pjesa që duam më shumë të komentojmë. Dhe shiqur që nuk u sqarua. Jo, por vetëm pas publicitetit, pas pak teme. Jemi rikthyer në pjesën e tretë të programit, kemi ndjekur tre pjesë nga takimi i Alesjas edhe Albit, të cilën pjesën e fundit, të cilën do ta komentojmë tani të gjithë bashkë këtu në studio. U desh vetëm një lëvizje nga Alesja Albi për të rikthyer buzëqeshjen edhe për të na rikthyer të gjithëve shpresën për këtë çift. Në fakt nuk e prisa atë reagim që bëri, por që më pëlqeu që bëri atë hap. Edhe ndryshoi gjëja. Fakti që bëni Alesja se bëni Albi. Si? A pet e boni Alesja, që ashtu mundim je mu bo shumë happy, nuk e bon e te. A pet? Po, a pet. A të duke të është a pet, apo është hera e parë? Për mua... Se së ndive mirë të jazime atë? Jo, jo, okej, okay, dakord. E shere dytë, po, përse. Po i thëmë rrushës. Jo, pra i bje e dytë, si bje e parë. Se mënyra se si e sa, e të është që gjithmonë Alesja ka bërë hapin e parë, ti s'ke bërë asgjë. Hapin e parë e bërë ti, këtë deklarotën. Kërë duat të ndajmë një pikë tjetër, sepse këtë takim u hapë me një pyetje me shumë peshë në fakt, Albi, nga ana jote. Nëse ka pëlqim Alesja për ty akoma, apo jo? Qëfar duhet të thoje me këtë? Sa japi përgjigjen Alesja, ta? Po ti njërë vetë që e dhënë këtë pyetje, më shpjego pëse vjen pikërisht në këtë moment me këtë pyetje, a ishte një
fjerë, po të themi mes fuqimit dhe ju pëlqimit mes ju të dyve? Kemi qenë shumë të ftohtë të ko, nuk kemi pasur shumë debate, kemi pasur shumë mos marveshje, mos kuptime dhe normalisht nga pasigurit dhe nga gjitha linda pyetja, a ka realisht akoma pëlqim për mua, a është thjesht interes, a është thjesht, nuk e di. Unë ja kam thënë dhe në takim dhe bashkëta thënë dhe tani, fakti që nuk e mohoj që ndihem shumë mirë, nuk e mohoj pëlqimin dhe nuk e vejnë diskutim pëlqimin pavarësisht dyshimeve që janë, në base nuk është me njëjti dhe aqë fort, por vazhdoj akoma t'jem shumë i turbut. Albim, fal një sekund tutem. Ti në gjitha njohje tuja, gjithmonë ke pyetur vajzat a ke pëlqim tek unë? Nuk i aqi afta ta dallosh pëlqimin që ka vajza ndaj tij? Kjo nuk ka lidhje kjo me jo, je afta po je. Si? Si është do konfirmim? Jo, nuk ka lidhje me je konfirmim do. Si je afta? Është çështja që nuk është hera e parë, apo kemi pasur shumë gjëra që kanë ndodhur dhe normalisht pyetja ishte a ka më sakt, a ka akoma pëlqim? Doa ta dëgjoja, ta dija. Se ke bërë vetën ti që mos kem pëlqim ndaj teja. Se di duhet të përfitoj nga debatet që kemi patur. A ndjen që ke bërë vetëm mos kem pëlqim ndaj teja apo se ndjen? Jo, se ndjen. Se bën atëherë atë pyetje? Po dua ta dëgjojmë aty. Po përderisa e bën këtë pyetje, e bie që edhe veti kupton disa gjëra që nuk e ke bërë aty. A mos më sa dua ta dëgjojmë aty? Unë nga unë e ke dëgjuar. Dua ta dëgjojmë prapë. A ke pëlqim për mua? Mund ta dëgjoj në herë apo jo? A ke pëlqim për mua? Unë së njoj gjë, tha gjë ka pëlqim për Alesja. Po thot Albi, a ke pëlqim për mua Alesja? O, Albi pas ka pëlqim për mua. Jo, po të pyet që. A ke ti pëlqim për ta? Unë ta thash që kam pëlqim për ti, a ke pëlqim për mua? Për dirë sa eftojnë takim dhe duat a njohë, kam pëlqim, por dëmë pëlqim të shëtë njoja dhe unë disa gjëra të bukra në qofë se ndihen. Qa gjëra është do t'i të gjoshin? Gjëra të bukra në qofë se ndihen dhe jo të ndjesh vetëm gjërat. Po kur të pyetim me vlanë, çfarë pëlqen tek Albi, pse s'u përgjigje? Si? Kur të pyetim me vlanin çfarë pëlqen tek Albi, pse s'u përgjigje? Sepse nuk di çfarë pëlqen Albi te Alesja, prandaj. Po më përgjigj njëra tjetër të them unë çfarë pëlqen Albi te Alesja. Po mirë, s'ka gjë të Albi s'përgjigjet, po gjë ti. Kalon me 4-5 muaj. Gjithçka përveç acarimit. Gjithçka? Përveç acarimit. Po. Oh, pa zgjidhje. Po përgjigje më të mirë se kaq. Ka të dëmashon. Shiko, Albi, kam përshtypjen që duhet t'i bësh re më shumë këto detaje të Alesja, se edhe në pjesën e fundit të takimit dhe në momentin që kërkonte që të shkruaje emrin, duke që bënte edhe ironi edhe sikur po të vinte në dukje faktin që duhet të bësh më shumë për mua, duhet të bësh diçka. Di se e kuptova atë ironinë, gjithsesi të vogla, gjithsesi ironia jote thash. Knaqem. Prandaj kur më ka përqafuar nuk ja ktheva përqafimin se e kuptova që kishte ironike dhe pastaj. Jo, është pak a shumë ajo që vërejtja që të bëra dhe unë Albi, që duhet tregosh me gjëra të tjera, kupton që ti unë gjëra të bëj, o Arjan, unë gjëra të bëj kur i ndjej dhe si i ndjej, jo kur i duan të tjerë. Jo, nëse ti e ndjej, ta bëj atë gjë. Nëse ti e ndjej. Unë dua të jem i sigurt 100% siç bëra atë deklaratë që e ndjeva për një të ndjerë. Jo, gjëra të mos dalin, por një kompliment. Po ka një kategori më të vështirë se opinionisti part-time. Po prito më lan tani. Ka siguri kë. Marrëdhënia Albi nuk ka nevojë për se jep ndaj mendim apo është problem jot. Po ka, po prita se po është problem jot, po është problem jot nëse jep ndaj mendim. Ka një problem? Jo, mos ka problem. Mendimi mos e dëgjoj. Unë ishte duke folur. Ç'a problemi ka? Me vlanë, po jo, jo, pa e ti këtu ta bësh pak shpesh. Po jo, se ti gatron me pozicionin, o me vlanë, të shirë të një gurie, po gjelot, e një njësa, o me vlanë, o me vlanë, nëse e gjelot atë heve, po me vlanë, dhe një të gjerë pa një ditë. Arjan, edhe me vlanë, qëtë sa, në një? Po jo, se gjoj të shpesh pak si shpesh në ditë e fundit. Arjan, nëse në vje konkurencë, po e heqë, po e ikë nga karike, e rritë e rritë. Do që dalë atje. Nëse në djenë konkurencë. O me vlanë. Se nga këto tjerë të di për gati se prisja. Po pse na devi jo se kishim mua bet shumë interesant. Po çfarë të gjithë me ty në plan, ama. Ani, ajo që po them në një marrëdhënie, un kur ta bëj diçka, dua ta bëj kur ti je i sigurt 100% ajo që dua të bëj. Një kompliment ti e bën kur je i sigurt. Unë kam qenë kur dakord me këtë. Ti nuk mund të më vlani bën kompliment sa të nga këtu. Po gjen në momentin që je 100% i sigurt. Jo, i sigurt. Jo, i sigurt për personin. Unë jam 100% e sigurt për këtë person që më don ndaj po i bëj të gjitha këto. Jo, për personin, jo, e kuptova. Jo, për personin. Kur jam 100% i sigurt brenda vetes për ta bërë dhe kam dëshirën e plotë, ndjesinë e plotë për ta bërë atë gjë. Një kompliment sa siguri duhet kesh ti brenda vetes. Se kam bërë komplimentin atë? Vetëm
dhe për ditë. Jo, e ka harruar. A ke seriozisht? Rregulloje tani. Sa e kam thënë sa bukur ke për flokët, sa e mirë bën. Jo, ka thënë se për flokët kam thënë, shiko sa të bukur flokët, as tani ma përmend. Shiko që ta mbyllim. Jemi në fund të takimit tani. Për ta mbyllur të takimin, ju ta mbyllësh Alesia. Për ta mbyllur të takimin, për ta mbyllur do ta mbyllësh me një kompliment. Po, sa do të thosh apo? Ja thash dhe që parë, ta them prapje, bërë shumë e bukur sa. Është e ndjerë. Kurse unë mendoj të rreshtosh cilësitë që të pëlqejnë te Alesia, do ishte më interesant. Se sa pamja jashtë. Dhe kjo, analizë e këtë e një Vasilin, po që bëjnë. Cilësitë që më pëlqejnë te Alesia, në kjela. Një që pavarësisht gjithave çfarë debate ka ndodhur, është vajzë e çiltër dhe ka një zemër të pastër. Fjala për kryetarin. Ja. Ja, ta dhe në këtë që nuk ka nervozizma. E shetë që duhet më për Vasili. Më përqeju shumë kjo mbyllje e takimit tuaj. Ishte ta mama jo mbyllje që ne presim gjithmonë nga ju të dy pavarësi se ju keni debate dhe diskutime. Ne jemi mësuar me atë shije në parë që na keni dënë edhe gjithmonë presim atë loj shije të marim nga ju të dy. Ndërko, po jafrojmë e fundit të programit, por nuk do të largohemi pa patur edhe një takim 4 minutës sot, i cili do tjeti pari për Lauretën. Ti do të kërë sot takimin tënë të parë këtu në studio, 4 minuta, por me cilin nga djendë? Atër, Bora, duke bazu mirëpritjen apo afirmitetin se ma kanë kryu që unë atë të hyrja ime, 4 minutë që do ndaj me Brunën. Me Brunën, Brunën jetë akord? Po, po. Je dakord, oke, sa të bëhet gati studio ndërko për takimin e tyre 4 minutës, unë do t'ju jap disa informacione. Kompania 2 në K-Grup ofron ambient përshitje dhe me qëra në kompleksin e ndërtuar në rrugën Pavarësia në Tiranë, zyra me sipërfaqe 50 deri në 120 metër katror, njësi tregtare me sipërfaqe 600 deri në 4000 metër katror, apartamente banimi me sipërfaqe 50 deri në 70 metër katror. Të gjitha ambientet janë me termoizolim, izolim akustik dhe hidroizolim nga kompania Ardex. Brenda kompleksit do të gjeni bare, restorante dhe markete. Kompania ka bërë sigurimin e objektit në rast fatkeqësie natyrore nga tërmeti dhe zjarri sipas policës së sigurimit. Ndërtimi dhe infrastruktura tepër moderne, parkimi garantuar, ujë pishëm dhe siguri 24 orë. Kontaktoni në numrat e telefonit të poshtënuara në ekran. Ndërkohë jemi gati edhe për takimin 4 minutësh që do të shohim tani. Bruno. Okay. Mund të ulesh. Do të shohim Brunon dhe Lauretën. Që kemi, Bruno? Si e? Pak më mirë, ndihem pak më qesë. Si e ti? Hajde, mirë. Kam shumë të agravuar me situata ndryshme, debatet ndryshme. Po 5 muaj këtu, çdo gjë ka ndodhur deri. Ato e kam pyetjen unë. Të pas parasysh që jeni kohë gjatë këtu, jeni qun shumë i artikuluar me shprehjet, me ndihmat, me pritjen si më të bëm mu. Çat ka ngjitur ti? Ajo që nuk po e gjen veten. Ç'është ajo pika që thu? Du ta kem këtë. Rrugëtimi. Rrugëtimi gjithmonë në çdo marrëdhënie ka qenë një pikë që mua më ka stepur gjithmonë që ti çojnë diku tjetër marrëdhënie. Prandaj, edhe them drejtën në këtë pikë jam lodh. Me gjithë respektin, normalisht dhe pëlqimin dola në këtë 4 minutë, je goxha vajz, më pëlqen që je bërë pjesë e këtij formati pavarësisht çdo gjëje. Edhe normalisht çdo njeri ka nevojë për një mundësi të dytë, ndoshta të tretë, të katërt, çdo lloj mundësie, dhe në atë pikë që jep vetes shpresë. Asnjëherë nuk mund t'ja humbësh, sidomos të dashuri. Ajo nuk diskutohet edhe aq më pak njeriu kur dashurohet, vërbohet, është një fjalë. Mirë po, ideja është këtu se çdo herë njëri du ta ketë për shpëri, perspektivë, po mendoj në atë mënyrë që ta ketë një shpresë ndaj jetës vetë. Prandaj edhe unë jam sot këtu. Po shta mendoj. Prandaj kam bërë atë emisari gjithmonë. Faleminderit, do më pytesh ti diçka se unë pak e shumë. Atëherë doja të dija ky takimi i parë thjesht për faktin që të kanë bërë mirë sa ardhin apo thjesht ke parë në ekrani edhe ke pas pëlqim që në fillim? Jo, kam pas pëlqim edhe nuk do futesha në atë mënyrën nga ekrani sepse nga televizion shifë komplet diçka artistike, më e agravune, më diçka që do, jo se ndoshta nuk kanë ndjenja, jo se ndoshta, po këtu janë komplet diçka ndryshe që unë e kam kritiku dhe motrën tem, po ashtu, e pse nuk e reagua, pse nuk e bon, pse nuk e afro, mirë po është diçka me shumë emocione. Do shta do e kapi vetën dhe do kuptoj dhe unë të mërë. Në nësë më ke përqyër mua në agravim. Do shta
Edhe pak si jo, se mu nuk më pëlqejnë këta tipa që agravojnë shumë. Unë i pëlqejnë tipa që të vendosin, se të shprehin atë fjalën po, jo, dhe ka që do mbaroj me ajo pikë. Jo të agravosh edhe të qesit një femër një asistimit, apo të ta përullësh, ndoshta edhe pak e shumë me fjalë që shprehin. Shiko, ma është normalisht, e vërtet, po duhet të mendosh, si që theja thënë dhe më parë, që dhe ne meshkuj kemi ndjesi, kemi ndjenja. Pa tjetër, nuk edhe ne skutohet. Mund të thyemi, mund të përkulemi, se për të thyër, si jemi thyër shqyqyr zotit. Por përkulemi në një farë pike dhe normalisht do njerë manovrojmë në ca mënyra që duhet të dalim nga situata disi. Pa u thyër, sepse mund të thyër. Unë mendoj sa to që të agravosh në të situata, shumë e kapshë, ke ndjesi, ke nerva, nervoz, ashtu. Mirë po, nuk do vjesht me një situatë tillë, të afrohesh një femër në atë mënyrë tillë. Asë kam pretenduar në njerë. Ta them këtu në të përballje që ti afrojmë dikujt me tendencën që ta agravojmë. Gjithmonë me mirësi, elje, si që ka parë dhe ti vetë. Por jam gjykuar për këtë gjë, shpesh. Se i afrohesh, pse i fletë. Unë në këtë studio për këtë gjë jam. Atër që fërë të bënd të lumë të rëbrunën, ku do del brunë me atë pika që them, okej, okay, unë pak e shumë e kam një person që ditë perspektivat e mija, apo di si sillet me mua dhe momentet e këshia dhe momentet e mia, se zakonisht personin pyet tjetër duhet kur jenë momentet këshia, se momentet lira atë je. Më mirat duan të gjithë. Po patjetër. Në këtë pikë që jam në këtë moment, kanë kaluar 5 muaj siç thash edhe nuk e ndiej veten se mund ta gjej në këtë pikë këtu. Ama gjithmonë provoj, prandaj jam në këtë përballje, le të themi tani. Mendon edhe për hyrje tjera? Jo, në këtë pikë. Në këtë pikë rrugëtimi tim është shumë të shkurtër edhe po ai uaj mbaroi. Na, catch back. Pare shumë shpejt në fakt edhe për ne që po e ndiqni bisedën tuaj. Okej, faleminderit. Ndërkohë, Laurita na shpjegoi pak më tepër, ti ke patur apo jo pëlqim për Bruno në nga ekrani? E patjetër se kam pëlqyer, prandaj edhe jam futur me atë idenë e pëlqimit te Bruno. Mi po ka dalë edhe pak do gjona që ndoshta nga jashtë nuk duken shumë qarta, por atë them drejtën. Çfarë për shembull? Në agravimi ti ndaj goca. Jo, duket shumë qartë edhe në ekran. Ajo është ideja, se unë gjithmonë shkoj tek mënyra ndoshta e ndjesisë ose forcës e mbështetjes të një mashkull. Jo vetëm ta ulësh apo ta agravosh situatën edhe më shumë se duhet. Bruno. Atëherë, si ishe këto fjalë që dëgjon nga Laureta? I mirë kuptoj, normalisht se në ekrani nuk mund të përjetosh as pak ndjesitë që mund të ketë në këtë rast edhe një mashkull, unë në këtë rast. Edhe normalisht ndonjëherë mund të dalë edhe nga vetja. Nuk mund të jemi gjithmonë të artikuluar shumë mirë në moment që preken ndjesitë që kemi ne brenda. Kështu që shpeshherë mund të kem dalë nga vetja, por gjithmonë më ka bërë diçka si të them trigger, si të them. Dhe një pyetje Lauretës, tha që e ka pëlqyer Bruno nga ekrani, kur nga ekrani 80% Bruno ka qen gjithmonë jashtë vetes. Dëgjo, ta ke më si është bën Mikela Bruno ndaj Juve, një fria si është bën ndaj Juve, ka qenë shumë i mirë. Mirë po situata si kanë agravu, atëherë nuk më ka pëlqyer temperamenti ti, se sillën ndaj vajzave, kjo është ideja. Këtë pjesë e kuptove kur hyrë apo e kuptove nga ekrani? Kur hyrë ndoshta. Sepse gravimet më ndaja i ka pas edhe nga ekrani. Nga ekrani. Në ekran. E ka në parë ekran, gjithë publiku, po themi ato agravimet e situatave dhe këto momente që kërë vojtë në dhe halin. Gjithë moja është shakuar nga bishka, në besoj këtu. Një shbuj në atë mënyrën që do hynë hynë rritë rria, do ketë një mirë kuptime dhe pastaj do agravohet situata. Se i kam pa dhe të gocë atjera. Pra nda jam pak e stejpër në mënyrën. Arjan, si të duk të ty këtë akim 4 minutësh? Po, nuk është se sova në një gjëse, shumica e takimin baroj dhe koha ikte iku për të kuptuar Bruno se çfarë i pëlqenin Bruno, se kupton se nuk hoqën dorë këta djem nga kjo çfarë pëlqente mua, çfarë ashtu te mua dhe më duket ndonjëherë gjithë e i kthehemi dhe asaj të Albit e të gjithë me radhë që ishin këta djem që duan konfirmime pse pëlqen,
pse vlerësohen, pse i duan këto vajza, jeni bërë si pjeshka me mjekër. Po gabime ke morale. Jo, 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 jo. Pjeshka janë avash. Unë nuk të marr vesh. Kjo është lidhje fare, nuk ka lidhje. Unë tjetra po ata situata. Tjetra po thotë. Situata janë të ndryshme dhe mos. Jo, jo, nuk ka lidhje. Të duash, ja, ja, dua ti e di, e di, dua ti e di, po çave po. Ne tarina, po ska lidhje u bër sot. Ne tarina, ska të mirë, ma e çik fjalë. Që pëlqen, po gjej. Jo, variante që shumë të bie. Mua si të duka unë ty, po si më doje ti mua. Unë tarina. Po po, dëgjoj ti mua. Vlerësoni një vajzë. Faleminderit, ju zgjodhe. Ne ashtu dhe vlerësoj thoni diçka, një po që më gabuar, që më gabuar, që më do e keni derisa të mësoni si të komplimentoni dhe si të silleni me vajzat. Se ja, ka një person që ka një për të tyre. Ato, e. Po, po, pjesë ka të një kërë jeni. I përdojnë të gjitha puta, qiko nuk kam ko Bruno, ndoshta të t'i këtë e mi sërish janë në fund të programit. Unë si lune shtrygë e sotojnë në programit të që i morëm të gjitha puta. Nërko do të shihemi pa tjetër nesër në prime. Ju pafshëm.